Ndërsa inteligjencia artificiale po përparon me hapa të mëdhenj, disa profesione mbeten të pazëvendësueshme për shkak të nevojës për ndjeshmëri, kreativitet dhe gjykim njerëzor. James Reed nga kompania Reed rendit disa nga këto profesione që pritet të qëndrojnë të sigurta edhe në dekadat e ardhshme. Kujdesi për të tjerët. Punojësit që asistojnë të moshuarit, personat me aftësi të kufizuara ose të cënueshëm, ofrojnë mbështetje emocionale që asnjë algoritëm nuk mund ta imitojë. Mësuesit dhe edukatorët, nxënësit kanë nevojë për udhëheqje, motivim dhe interaksion njerëzor, gjë që AI nuk mund ta ofrojë plotësisht. Këshilltarët e punësimit. Analiza e CV-ve mund të bëhet nga AI, por zgjedhja e kandidatit të duhur kërkon intuit dhe empati. Siguria kibernetike. Përballja me kërcënime dhe hakerat që ndryshojnë çdo ditë kërkon mendim strategjik njerëzor. Paramedikët. Përgjigje ndaj emergjencave kërkon vendimmarrje të shpejtë dhe dëmshuri që makineritë nuk e zotërojnë. Punët praktike. Elektricistët, hidraulikët dhe zdrukthëtarët përballen me probleme unike që nuk mund të zgjidhen dhe një AI. Topografët dhe agjentët e pasurive të paluajtshme. Vlerësimi i pronave dhe marrëveshjet kërkojnë gjykim profesional dhe kontakt njerëzor. Punojësit e hotelerisë, shërbimi personal dhe përvoja e mysafirëve nuk mund të zëvendësohen nga robotët. Sipërmarrësit, kreativiteti, vendimmarrja spontane dhe mësimi nga gabimet mbeten njerëzore. Kujdestarët e fëmijëve, loja dhe ndërveprimi i drejtpërdrejt janë thelbësore për zhvillimin e fëmijëve. Edhe pse AI mund të ndihmojë në shumë aspekte, këto profesione kërkojnë gjithmonë prezencën dhe gjykimin e një njeriu, duke bërë ndërveprimin njerëzor të pazëvendësueshëm.